Komuna e Gostivalit ju bashkangjit aksionit të pastrimit fundjavë generale organizuar nga Shoqata Njeriu dhe Mali si pjesë aktiviteteve që realizon për të kontribuar në ngritjen e vetëdijes publike dhe për ndikuar pozitivisht në ruajtjen e mjedisit. Me këtë rast, administrata komunale, punonjës të ndërmarrjeve publike dhe nxënës së shkollave fillore dhe të mesme, pas takimit para godinës komunale, ku u pajisën me dorashka dhe qese për grumbullimin e mbeturinave, u drejtuan drejt parkut të madh të qytetit. Aksioni u zhvillua përgjatë qytetit të Lumit Vardar dhe në disa pjesë të tjera të qytetit, të cilit i u bashkangjit edhe vetë kryetari Arben Taravari. Ai tha se në periudhën e ardhshme do të vazhdojmë me aksione mjedisore me qëllim të ndërgjegjësimit për mbrojtjen e mjedisit. Jemi të angazhuar gati se të gjithë të punësuarit në komunën e Gostivarit, po gjithashtu edhe disa të punësuar në ndërmarrjet publike, po edhe nxënës nga shkollat fillore dhe shkollat e mesme në komunën e Gostivarit. Qëllimi është vetëdijësimi i popullatës se duhet të ruajmë pastërtinë e qytetit dhe të mundohemi të gjitha plehrat apo mbeturinat që janë që i shohim gjatë tërë ditës, nëse mundemi mos i hedhim ato ose nëse i shohim disi të ndihmojmë në pastërtinë e qytetit. Gjatë këtij aksioni u prezantuan edhe disa tabela informative mbi qytetin dhe Lumin Vardar. Detajet i bëri të ditura Zydin Xhelili, udhëheqës i sektorit për ekologjinë pranë komunës së Gostivarit. E shfrytëzuam rastin që ti promovojmë tre tabela informative me karakteristika të Lumit Vardar, për shkak se kjo pjesë e qytetit është pjesa më e bukur dhe më e vizituar, dhe ne jemi kujdes që vizitorët të kenë informata të hollësishme për Lumin Vardar, edhe janë katër gjuhë tabelat, kështu që edhe vizitorët e huaj do të mund të informohen për karakteristikat e këtij lumi që kalon nëpërmes qytetit tonë dhe zbukuron qytetin e Gostivarit. Në aksion morën pjesë edhe organizata joqeveritare, vullnetarë dhe qytetarë të tjerë të qytetit tonë, ndërsa mbeturinat e grumbulluara janë dërguar në riciklim, ndryshe aksioni në fjalë zhvilluar në 26 komuna të vendit.